που έμεινε φιόρι, για μου καμπορέλι, καμπίδου σκόδωνε σενάς, λιλού έμεινε σόκα, πεσόκετ, λι παπασκεμπόλ, φουτμπόλ, λι με μπάβιν προντρούντ, λι σόμπαν, πάει παζαρβέτ. Φλωρία 17 βιέτς, ως να βιδίνε πάρ, τε σκόλα είστε τέτοι σαν αναντόρι, έκα και ευσκόλων, shkon mirë me shokët dhe shoqet. Ky kurs që na është ofruar, më duket diçka e bukur, e mirë në favor të Florit. Unë vit të kursi, mësoj, se të mësojmë që të dalim në rrugë, të të besim radhen, presim të presim biletën në avionit. Andra ime të bëmë së kontarë se senojzi. Je, bërti vetë. Më të përmërtirë dhe vetë pje madhe, të përmërtirë dhe vetë, je, përmërtirë dhe vetë. Të talë të televizor se nojzi, të qëtis botën, të për një film në kinema. Unë doa, pështetje, bon, e pa varorë.